Dhandrri, mamma mia, in Kosova, in America. Dhandrri, Kosova. Ma posh, ma posh. Oh, kadale, kadale. Pirja të blokët makinej. Shpejt, shpejt. Oh, qëm nga tjeta. Unë jam Casey Cooper Johnson, ingjenier në ndërtëmtarisë specialist. Edhe për ndryshe, Dhandrri Kosovës. Në kohën e fundit, vjeri im është feq pak I brengosër se qka do t'na bënë Serbia kër ne e shpallim. Une e kam përkritu vjerin që para 6 muaj, une vetë kam s'po pavarësia. Edhe Serbia mua s'ka kam bo kur gjo, veç aj e nërës të qetsuar. E, armaturët, hajde shpejt, armaturët. Për këtë arsuje, une e kam nisër një projekt të ri temen, që sigurisht do të kryoj një marrëdhënia shumë të mirë mes neve edhe në Serbia. Kjo është muri të madhë për fshinësisë të mirë. Edhe këtë mur do të ndërtojmë në krejt kufi mes Kosova dhe Serbia. Do të jetë 5 metrë nëllët edhe nëmbi 200 km gjatë. O, e zdravo, kom shiu! Edhe naturisht, ndërtum 100% me materialet vendor të Kosovës, me tender të vullishëm edhe jo radioaktiv. Përveç një pjesë pak ma kënej që kam me qenë me ato blokët e sheshis 9-3, për mos mërzit, do të përdorojmë ato blokët me qik radioaktivitet kënej. Tash edhe kjo sigurisht do të ndimon për pjekit e Serbis për të ndaluar krejt levizjen mes Kosovë dhe Serbi. Edhe naturisht kam I kryu një marrëdhënie shumë të shnosh mes neve. E tash, si mundet një muri e madhë me kryu fshinësisë të mirë, ju mendoni? Ha, thjesht! Ne, shqiptarët, ndërtojmë murit madhë ne për shtëpijet për kushi mos me në pa gru. Edhe ne kemi marrëdhënie shumë të mirë me kushi, sepse ne e dim se ndamje do të thotë paqe. Por nuk jemi vetmi. Janë shumë shtetet tjera në për botë që kanë ndërtu murit të madhë për me kryu fshinësi të mirë. Për shembol, muri I madhë të Kinës. Gjithashtu, muri I Berlinit. Gjermanë të kanë nërëzu mas 50 vjetë, po arim aty ma vonë. Edhe muri I ri madhështorë, Muri I apartheidit të Gjerusalem. A përshini si sa mirë kanë drejtë punët të mes Izraelit edhe Palestinezit? Plus, edhe është një muri tjetër që kur nuk të harojmë. Muri I unikut! Edhe shtetet e këmbët bashkuar e din që është me bo fshinësi të mirë me ne Kosovarët. Murit janë mënyre preferushme për bashkësi e këmbëtar për me kryu fshinësi të mirë. Gjithashtu, unë me ke din që ato murit janë perfekt për stimulimin e kulturës, sepse ka shumë vend për me bo artë, artë I fuqishme. Apo që? Pënoni ma shpejt, zëngihit, shtrinoni mirë. Në këtë mur, edhe ne, edhe komëshit në anën tjetër, të gjithë do të pikturojmë artë shumë të bukur që simbolizonë pace edhe dashuria. E të ako komëshia? Po edhe pse këtë muri do të kushton shumë pare për buxhetin e Kosovës, gjithashtu kamin e ndëmu shumë në zhvillimin e ekonomisë. Mos më qëra ashtu, ju e dini se që po them, ha? Me këtë embargun mes Kosovë dhe Serbia, këtë mur ka me qenë kyç për tregtin e zes. Këshërët, hajde këshëri! Apo shini, këtë vend do të lojmë pak I hopër për rampën I time. Sigare këne, veni rahovecet andej. Plasma keks kënde, radiator të gjilanët ande.
rrymë, këndej, edhe të pijet andej. A përshej këtë banderë, unë kam shtrengu mirë, benzinë dhe naftë këndej, pare cash andej. Që ka lirje? Trejti një lirë. Hajt, hajt, graju lirisht, dhe nesër kjo ka zoj, rapën time. E, pirja të gjupët e benzinit, ma këndej. Edhe mas 50 vjetë, si në Berlin, edhe ne mund të rëzojmë këtë murin tonë, edhe jetojmë së bashku si një familje e lumtur evropian. Plus, atëherë do të bëjmë edhe ma shumë pare, se në mund të shesim copat e murit në internet. Mirë po, duhet me prit 50 vjetë për këtë mur me pas vlerë. Prandaj, ju lutë të gjithë Kosovarët, nëse jeni mërzitur për të ardhmen, nëse jeni pa punë, ose nëse jeni dukur pirë kafe, edhe s'ki kur gjo matë menqën me bo, hajde edhe qitni ka një gurë paqësor në murin për fshinësi të mirë, sepse kjo është fillimin e një miqësi të lumtur.